preferon të qëndroj larg ekranit, edhe pse prej afro 2 dekadash, ajo është pjesë e medias së shkruar dhe televizionit. Entela Baramaj është bashkuar me familjen e madhe Top Channel që prej nisjes së emisionit investigativ Inside Story në vitin 2018. Pak ditë më parë, ajo mori çmimin Vangjush Gambeta 2023 me dokumentarin Bordi i Mos Transparencës, transmetuar në Inside Story. Edhe më herët, është vlerësuar me çmime për dokumentarët, mashtrimi me pilulat dhe zhvatje përmes kredis, të transmetuar në Inside Story. Ka qenë gazetaria e parë që ka hyrë brenda infektivit dhe ka realizuar për 5 orë gjyrime dokumentarin Brenda Covid. Por për tej punës, e cila ka vështirësi, ashtu si çdo gazetar terreni, sot do ta njohim Entelën edhe në një aspekt tjetër, për të cilin ajo nuk ka folur më parë. Është njohur prej 8 vitesh me djalin që sot është bashkëshorti i saj dhe ndajnë momente të lumtura, vështirësit, apo edhe pengesat që jeta u ka sjell. Edhe pse një natyrë që nuk i pëlqen dasmat, një vendim i marrë rrëmbimthi, bëri që të bënte jo një, po dy të tilla. Dy vite më parë, Entela dhe Besmiri kurorzuan bashkëtesën e tyre, duke vendosur unazat dhe premtuar njëri tjetrit dashurinë e përjetshme. Endaj sot, ajo ka shumë për të na rrëfyer. Do t'i marrim një nga një të gjitha pikat e saj, të cilat u përmendën në insert. Entela! Mirë se vjen. Mirë se të gjeta, kënaqësi. Kënaqësi që jemi së bashku në këto kushte tani. Në studio. Është shumë e sikletshme të jem në këto kushte, por do vazhdoj bisedën edhe shpresoj që të jetë një bisedë e këndshme për ne të dyja bashkë, por edhe për publikun. Për gëzime, fillimisht për çmimin e marr, janë nga ato punë të vështira që kërkojnë orë, vështirësi, përpjekje, telefonata e sa gjëra të tjera. Dhe që kush shpërblen me një çmim të tillë, çfarë do të thotë për ty? Çfarë shpërblimi është? Për çdo gazetar në momentin që shpërblet puna, sidomos edhe me një çmim që jepet nga gazetarët për gazetarët, është një vlerësim shumë i madh. Në dokumentarin në fjalë Bordi Mos Transparencës kemi patur një punë ajsa të vështirë, por edhe të bukur, sepse edhe ne vetë ishim kureshtar në atë periudhë, sepse e dim që ishte ngrit Bordi i Transparencës, por nuk kishin emrat të tyre, nuk kishin publik, nuk kishin fotot të tyre, nuk e dinim se kush ishte në këtë bord transparence, në të njëjtën kohë nuk dinim formulën se si i për llogarisnin çmimet e karburanteve që na bënin shumë përshtypje ne si publik, por edhe si gazetar, sepse të tjera reflektoheshin në bursë dhe të tjera çmime reflektoheshin këtu. Këto sigurisht e kishin shpjegime, po them, në aspektin ekonomik, por që duhet të bëheshin sa më të thjeshta, që t'i silleshin edhe publiku dhe të kuptonte që ai ishte vërtet i nevojshëm ky bord transparencë i cili vazhdoi për një kohë shumë më të gjatë edhe kur u kalua kriza e naftës. Pra këtu kishte mospërputhje me ato që thotë kushtetuta, që thotë ligji, por edhe me ato se çfarë ndon në xhepin e konsumatorëve, siç e kam thënë edhe më përpara, që lajmet ekonomike ose dokumentarët ekonomik janë shumë të rëndësishëm sepse prekin xhepin e gjithë ne. Po në këtë logo ti ke fituar edhe çmime të tjera në 2020, në 2021-in, gjithashtu. Do thoja ishë ndjej veten me fat përsa i përket aspektit profesional, sëpse nga një herë është e vështirë që ti të çash në botën e medias, por nga një herë është edhe shumë e lehtë në qofë se zoti ose fati ti jep dorën, por edhe ti je shumë e përkushtuar ndaj punës. Si që thash pak më parë, më kam nisur shumë 2005-ën, dhe në 2006-ën jam vlerësuar me çmim si gazetarja më mirë e televizionit. Edhe në atë kohë isha shumë e ndrojtur e turpshme, një vajzë që vjen nga provinca, vjen nga Saranda, dhe ashtu më quanin në atë kohë që po vjen nga një provincë e vogël, sepse Sarandën e konsideronin një provincë të vogël. Sa në atë të kundërshtoja, po. Në atë periudhë po, tani jemi kthyer në trend që na preferojnë të gjithë. Dhe thoshin që kjo goca e vogël me trupin e imët, apo kështu çfarë mund të bëj, çfarë mund të çaj, madje edhe babai im ka qenë shumë skeptik në rrugën që unë zgjodha për të vazhduar gazetarinë, sepse ai donte që unë të vazhdoja për mjekësi, por unë kisha ëndër që fëmijëri dhe doja të vazhdoja kështu. Dhe po rikthehem tek çmimet, nga OSCE-ja ose OSB-ja, siç e njeh publiku i gjerë, ishte hapur një thirrje dhe kërkonin gazetarë që të konkuronin me punët e tyre në sektorin shëndetësor ku të zbulonin korrupsionin apo fenomene të tjera që binin ndesh me të drejtat e pacientëve dhe të qytetarëve.
Unë aty kam marrë pjesë me një dokumentar që quhej mashtrimi me pilulat dhe në fokus kishte recetat që jepnin mjekët për çdo pacient që mund të shkojë dhe thoshte kam pak dhimbje fyti, të fusnin suplemente. Ndërkohë që në të gjithë botën dihet që suplementet shiten në markete, nuk ka nevojë për recetën e mjekut, por kjo ishte një mënyrë se si ti e imponon audiencën ose pacientin shqiptar drejt blerjes së këtyre suplementeve që për hir të së vërtetës në Shqipëri janë shumë herë më të shtrenjta se sa suplementet që mund të gjesh në vendet e rajonit por edhe në vendet europiane. Dhe aty kemi nxjerr me fakte, me dokumenta, pra me receta, se recetat kanë qenë në rastin konkret dokumentat. Se si abuzohej në këtë, edhe ishte një abuzim që ndoshta shpeshherë nuk të bie në sy, edhe nuk është që është i kapshëm nga audienca e gjerë, po të duhet që të thellohesh pak që të kuptosh se çfarë ndodh realisht me këtë. Kam patur fatin, se po zgjatem pak, por duaj që ta përmend këtë gjë. Kam patur fatin që kam mbuluar sektorin e shëndetësisë për disa vite me radhë dhe kam bashkëpunuar me profesor doktor Yusuf Kalon, për të cilin do doja një duart trokiti edhe pse nuk jeton më. Mm-hmm. Përkutimin dhe respekti. A i më ka dhënë shumë dorë, të them të drejtën, në të gjithë. Kur njeri u punon me pasion dhe me respekt nga njerëzve që ka në krah, sigurisht edhe mund të preket. Ka patur edhe rolin e gjyshit, unë fatkesish nuk i kam patur gjyshrit, nuk i kam njohur. Por ka qenë një udhërrëfyes, po them shumë i mirë, i mënyrës se si funksiononte sistemi shëndetësor në Shqipëri. Dhe një moment tjetër që do doja të ndalesha në punët tua, ka qenë edhe fakti që ne e përmendëm në insert, gazetarja e parë që ke hyrë brenda spitaleve COVID, që u dedikuan në atë periudhë kohe. Jo 15 minuta, sa ta lejonin ato, por plot 5 orë. Po, pas shumë përpjekjeve, ma miratuan hyrjen aty, por me një kusht, më thanë që do hysh vetëm 15 minuta, se ne kaq shumë mund të mbajmë përgjegjësi që të mbrojmë, që nuk do infektohesh nga COVID-i. Tash është e pamundur, 15 minuta nuk mjaftojnë për një dokumentar. Gjithsesi do ish furxuar leje. Sigurisht dua. Jo, më thanë, nëse ti do të rrish më shumë, do marrësh riskun vetë përsipër, ne nuk mbajmë përgjegjësi për këtë gjë. E diskutuam me stafin, e kam diskutuar edhe me Esmerit Muradin, i cili është bashkëpunëtori im i një periudhe shumë të gjatë, po them jo vetëm këtu në dokumentar, por kemi pas bashkëpunime të tjera edhe në media të tjera. Për Esmeritin ishte pak më e vështirë sepse ai ishte baba i një çuni dhe ishte pak e rrezikshme që ti të hyje, të infektohesh dhe të shoje pastaj infeksione në shtëpi. Megjithatë ne ramë dakord dhe kemi hyrë pak me vones pasi një pacient fatkesish ndroi jetë dhe pritëm sa u pastrua gjithë vendi në sallën e intubimit. Normalisht ishte. Pasi hym na bën ato veshjet që i kemi treguar edhe në dokumentar, kemi vazhduar. Dhe një gjë që më përballi se nuk e mendova, fillova pastaj me atë dëshirën e madhe që të bëj sa më shumë intervista, thash këta mjekët që ne i shohim si heroj, po janë edhe njerëz edhe këta, dhe ashtu si çupreka un preken edhe këta, dhe doja me çdo kush që nxirrja anët e tyre njerëzore. Dhe arrita i kam bërë të gjithë qajin dhe thona, atë gocë nuk e dua më, sa ajo të bën për të qajin. Gjithsesi një gjë që mua më ka ngelur edhe më pas e kam kaluar në mendje dhe kam thënë që po si e përballova aty në atë moment e ishte pak e vështirë sepse nga dëshira që kisha doja të hyja edhe në dhomën e intubimit edhe të filmonim dhe të bënim. Dhe mora guximin se normalisht aty thoshin, jo këtu mos hy, aty mos hy, dhe unë hyra direkt e para, po aty sapo ishte një pacient tjetër që kishte ndërruar jetë dhe këta ishin përtisni të gjithë mjekët që jo aty. Dhe ajo skena që profesor është njeriu i pajetë, ishte çik e rënd, po thash, mbledhe veten edhe vazhdo sepse s'kemi kohë, duhet të vazhdojmë. Po që por doja të ndaloja se ti u kujdese vetëm për ose kishe merakun e bashkëpunëtorit tënd, Esmeridit që the duke qenë se ai kishte një fëmijë, por un po ndërhy pasaj nuk e di nëse ti do duash të flasësh. Ti për vetë ke rrezikuar? Apo jo? Kur e merë përsi për këtë punë... Jo si çdo njeri. Për shkak të problemeve shëndetësore që ti vetë ke. Nuk e dija në atë kohë që i kisha ato probleme. Në atë kohë nuk e dije? Në moment që i kam përballuar, kam ishën shumë fort. Por kam bërë një gabim në të gjithë këta. Nuk kam punuar me një psikolog. Së kësaj fazës, sepse fatmirësisht Zoti më dha shumë fort, shumë kurajo dhe përballova shumë mirë. Madje ti do të habitesh kur të marrësh veshje. Në momentin që unë ishte
Në nëntor, unë kam kaluar Covidin dhe ndjeva që diçka ndryshoi në trupin tim. Kam shkuar jam vizituar, normalisht mjekët ose më përcollën ose as ata vet nuk donin që ta mendoni që kisha diçka të keqe. Dhe më përcollën me një idenë që është një infeksion, një gjendër infeksioni dhe thjesht më kanë dhënë disa antibiotik dhe jam trajtuar me antibiotik. Por bashkëshorti im këm gulli jashtëzakonisht shumë që unë të shkoja për një vizit në Angli dhe ndoshta të merja një mendim të dytë. Mjekët në Angli zbuluan që kisha një mas tumorale dhe ata u shqetësuan shumë, u mblodh gjithë komisioni ashtu siç funksionon atje dhe siç duhet funksionoj edhe këtu. Dhe kërkonin që të bëja me çdo kush një ndërhyrje, por bashkëshorti im nuk kishte ardhur me mua në Angli dhe unë nuk pranova që ta bëja aty dhe u ktheva në Shqipëri. Për fatin tim të mirë, duke qenë se jam marr për shumë kohë me shëndetësinë, kisha miq tek onkologjiku. Por kam vendosur ta bëj në klinikë private me një mjek të onkologjikut. Dua t'ia përmend të emrin sepse ka bërë një punë fantastike, është doktor Ibrahim Avdia ose Braçi ose siç e njohin në onkologji. Ai sapo më pa të vogël me plok zezë dhe kështu tha, "Ti je vajza ime, je si vajzat e mia," tha, "do të bëj një ndërhyrje," tha, "që ti edhe kur të dalësh, duket sikur ke bërë ndërhyrje estetike." Normalisht ai bën ndërhyrjen, çdo gjë shkoi mirë. 6 muaj të parë nuk e shkoja dot betën pasyr sepse kuptohet që është një hapësirë aty, është diçka bosh, opton ti nuk je mësuar, je mësuar që të kesh trupin e rregull. Por ai kishte bërë një punë shumë të mirë që ndoshta mjekët e tjerë kuptojnë se çfarë kishte bërë dhe unë jam kthyer në normalitet. Është rreziku që brenda 3 viteve ose 5 viteve të rikthehet, por unë kam përballuar këtë edhe doja të thosha këtë që para se të vija në operacion, më thanë, "Okej, do hym në operacion, do bëjmë këtë, kur do hym, ish ditë e hënë." Dhe i thash, "Jo këtë javë, të premten tjetër, pse kam të mërkurën emisioni," thash në transmetim. "Dhe të njëjtën kam mësime studentët," i thash. "Duhet shkoj dhe duhet të lë porosit sepse i binte që të lija shumë shpejt, sepse do më duhej një kohë pastaj që të rikuperohesh, ajo që të kthesh, ajo që për fatin tim të mirë ishte një kohë e shkurtër sepse bashkëshorti dhe mami im kanë qëndruar shumë pranë dhe sidomos edhe kolegët e Inside-it duaj që ta theksoj këtë. Është hera e parë që unë flas në publik për këtë gjë. E bëra për dy arsye. E para sepse në një episod që unë kam qenë paqef, i gjendur edhe ti aty pranë dhe normalisht nuk e ndihmuar, edhe nuk e kam harruar. Minimumi. Për çfarë thuash minimumi? Dhe tjetra është sepse po shikoj që shumë goca të reja sot po përballen me këtë. Kemi edhe kolege mes nesh të cilat nuk e shprehin, sepse kanë edhe bëjnë mirë që nuk e shprehin, sepse është më mirë që ta kalosh ti vetë me veten tënde dhe pastaj të fillosh edhe të flasësh me të tjerët. Opinioni shqiptar ka një tmet shumë të madhe që nuk e di se kur do ta ndryshojmë. Kur dikush ka një problem, sidomos me shëndetin e mëshirojmë. Nuk ka nevojë për mëshirë në ato momente, në ato momente ka nevojë për forcë që ti ti tregosh që jeta ka edhe gjyra të bukura, pastaj në fund të ditës të gjithë një ditë do ikim nga kjo jetë, dhe e rëndësishme është se si kemi jetuar deri në atë moment dhe jo se sa gjatë do të jetojmë. Edhe unë këtë kuptova shpejt për fatin tim të mirë, edhe kjo ndoshta më ka ndihmuar që jam edhe këtu ku jam, edhe puna pastaj sepse unë nuk ndahem nga puna. Dhe kur isha shtrirë, unë shikoja jepja ide për emisionet, çfarë do bëj, bëja tekste nga shtëpia, pra nuk është se jam shumë. E mbajtë mendjen me të angazhuar me punë dhe nuk ja le dëshpërimit, mërzitjes. I kraj fort yt bashkësh shorti, që është sot bashkëshort, sepse ti ishe... Në 2021 ishin ne u kurorzuam, kemi patur një lidhje të gjatë, pak të fshet nga kolegët, sepse jemi i njohur në ambient të punë, dhe unë historikisht në ato mendimet e mija, po them, kam shumë kundër faktit që të lidheshe në një ambient pune, por e soli rastësia dhe kur gjyrat janë destinuarat të ndodhin ashtu, nuk e zgjedh. Nuk e zgjedh, ndodh. Dhe ne kemi mbajtur, kemi punuar tek televizioni Skan, kemi punuar bashk. Pas një këmbgulje shumë të madhe prej ti edhe kështu, ne se ne filluam të bashketonim, familjet tona e dinin, por ambienti shoqëror nuk e dinte se kush ishte partneri im ose kush ishte partneri aty. Në 2021-shin më thotë se unë në vëllezrit kam jashtë, kam vetëm prindrit në Saranë që dua t'i përshëndes sepse ata janë një mbështetje shumë e madhe për mua. Patjetër. Më thot vllai kanadas, shikoj më thrasë do vim, na ndau Covidi, a mund të bëjmë ndonjë dasëm, ke qef të bësh dasëm? I thash, do vi vllai, do që të bëj dasëm, po sigurisht që do ta bëj një dasëm, unë jam kundra dasmave, nuk më pëlqejnë fare. Ti jesh në qendër të vëmendjes, është shumë e sikletshme për mua, nuk duaj që të jem. Megjithatë, okay, thash, do ta bëj një dasëm. Shoqëria pastaj Inside Story këm ngulte, pse mos të bëjmë një ceremoni tek bashkia?
Jo, nuk e duaj në ceremoni të këbashkia, nuk duaj të ekspozojmë kaj shumë. Oke, okay, je vendosëm, morëm bashki, u vendosë, për ishte me i numër shumë të kufizuar njerëzish, për shkak se akoma ishe me masat COVID, anti-COVID. Shkoj mirë ceremonia, tani do prisnim njerëzit të na binin nga jashtë. Dhe nuk dëshit bënim edhe një dasmë të dytë, që kjo ishte dasma me madhe, me aheng edhe dark, ka ishë u bën në 6 gusht. Pra, njeriu që nuk don të dasëm, nuk bën jo, thjesht një, po bën dy dasma. Dy dasma. Jam munduar që gjërat në dasmë, sepse për mua paraqitja, ose gjërat që shesin më shumë pra... luks apo kujt, unë më shumë nuk e di, bukuria kot të shtirura nuk kanë vlerë. Edhe unë doja që të kisha vetëm gjëra sentimentale që lidheshin me atë organizim. Ka qenë një organizim shumë i thjeshtë, por kur të gjithë janë kënaqur shumë. Edhe dasmën, më besoni që bën shoqëria, nuk e bëjnë as fisi, as familja. Çojë dal një super dasëm për ta përmbyllur edhe këtë, se kemi kaluar edhe minutazhin. Sfida e radhës për ty si gazetare tani, cila është mbasmarrja së disa çmimeve, punëve shumë të mira të bër edhe më herët, por edhe me inside story, cila është tani? Të zgjatem edhe pak, nuk do të marrë shumë kohë. 2 minuta të fundit. 2 minuta, do flas shumë shpejt. Kam patur shumë dëshirë kur isha e vogël që të dilja në ekran. Edhe të thashëm u realizua, kam qenë gjithkohon në moderim e emisionesh, dhe erdhi një moment që s'doja të dilja më në ekran. Mm-hmm. Dhe Inside Story ishte si një dhuratë që më dha, sepse dija që të bëja edhe gjëra të tjera, edhe pse kisha punuar në emisione investigative më parë. Dëshira ime tani është që të shkoj dhe të raportoj nga një zonë lufte. Kjo është dëshira që kam, edhe besoj në momentin që unë do shkoj dhe do raportoj nga një zonë lufte, ndoshta pastaj do tërhiqem nga gazetaria. Jo, po pse? Jo, pse? Po, e mendoj se ndoshta ky do të jetë kulmi i karrierës, edhe pastaj duhet i hapim rrugën edhe të rinjve që vijnë. Nga lindja e mesme i ke syt nga çfarë po zhvillohet aktualisht në rrugën e gazës? Sigurisht kam, edhe do të më pëlqente shumë që të shkoja dhe të raportoja në aspektin njerëzor më shumë, pra të flisja për ata fëmijët e vrarë, edhe më ka ngel një intervistë e një gazetari të BBC-s që kishte marrë babain e një vajze 8 vjeç që kishte vdekur dhe ai thoshte që ishte bekimi më i madh që ajo thjesht ka qenë në Izrael, që tha ishte bekim, po, sepse ka asuar me çfarë mund t'i kishin bërë terroristët amas. Luftrat nuk i bëjnë popull, nuk e bën populli, luftën e bën politika. Populli i thjesht ka ndjenja, ka familje, ka fëmijë, në të dy kahet. Edhe un jam kundra jetës së humbur në të dy kahet për fëmijët që janë më të pafajshmit, por edhe për civilët e thjeshtë. Patjetër. Entel, faleminderit për këtë minutë. Falenderoj shumë bashku për gëzime, për gjithë. Shumë faleminderit për deri më tani. Ishte shumë kënaqësi, edhe pse më ngelën disa gjëra pa thënë në lidhje me emisionet që do doja të thosha, por ndoshta u zgjata shumë. Do t'i prapë së bashku neve. Nga ona në të premte jemi ne këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë që ishim së bashku. Edhe të përgëzoj jo thjesht për emisionin, por për forcën e treguar, dinjitetin dhe nga ana tjetër edhe për kurajën dhe vendosmërinë edhe për të vazhduar punën, për të gjithçka tjetër. Faleminderit edhe juve që na ndoqët, bashkë jemi nesër, tuku si gjithmonë ka veç një ftesë në orën 5 në Top Channel.